për të qenë më të sigurt për të fituar më shumë në këshillat bashkiakë, apo është një moment ky që tregoni dhe ju forcën si parti politike e opozitës? Forcën me vota, po them, vota qytetarë. Do të tregojmë ide tona, jemi ndryshëm gjithë, nuk jemi gjithë njësoj, nuk jemi ushtri më në opozitë. Kjo është e para punës. E dyta, ne duhem, pak të në ky grupi që jemi ne, të hapim, si thush, një adres tre politike. Këto i ka pas, si me thonë, Shqipnia. Kështu që e kanë mundësin me votu në daqë ato, në daqë ne. Edhe kjo është një shansë tjetër. Ja ti e ke shkruajt vetë, bile, shansë i artë për partitë, vogla, e kupto? Unë e kam bërë... A, është shumë bërë. Me optimizëm për ju. Kjo është, ne gjykojmë edhe politikisht, që nuk mjafton më rotacioni, që është rotacioni, që i higën njëri, vjen tjetëri pësaj, i higën kjo, vje prapa i tjetëri, ne themi që të bëdhe ndryshim. Edhe kjo është një proces ndryshimi brënda kampit opozitarë. Edhe është në opozita është gjitha në një loj dialektikën brëndshme në një evolucion vazhdushëm. Të është ti, qëfar në bashkonë ne? Se nuk është se jemi të darë si që me ndoni ju. Ne në bashkojnë dy gjera shumë të rënsishme, tu në këtë rrasë, se po flasim për zgjedhjet e 14 majtë, se ne në ndajnë shumë gjera tjera, po së është kjo nata sonte për të bërë këto loj analizash. Por në bashkojnë dy gjera, në bashkojnë lufta kundur partijës socialiste. Se luftë nuk është? Beteja pra, lufta jo me pushkër, apo luftës, luftë politike, që i thonë gjithë botën, edhe në anglisht, edhe në frëngjisht, gjitha luftit. Kur bëhet fjallë, po jo më arë. Dekor, ju bashkon beteja për balë? Në bashkoja kundër partijës socialiste, edhe Ramës, korupcionit qeveritarë. Kjo në bashkon gjithë, ne edhe fillojmë nga këtu kraut deftë, fare, konservatorët, po ku e di unë përvej balën, përvej vetën, legalitetin, përvej, dhe përfundojmë deri ke majta e moderume, përvej, ku e di unë, zotin Duka, përvej djaloqë që këtu zotërinë. Endi Shabani. Këtë të jetë, jemi gjithë bashkë në këtë pikë, që dumë ta shirojmë Shqipërinë nga kjo. Kjo është një lojë bashkimi, kjo është bashkimi në politikë. Si është një gjuhë në zotit Berisha kundër zotit Alibeja i tani në këtë rasa, është opozitë dhe zotit Alibeja? Po s'ka rëndësime kjo, gjuhë në këtu me njëri tjetin, ne nuk po bëjmë krushi. Publicë, akuza politike publike, se krushi i keni kryer. Po, pra ne më thamë, që që këtu jemi gjithë bashkë dhe jemi gjithë bashkë, në qofë se ka ndë një që pri këtyre që thuti, që nuk është kundër edhe Rama, sigurisht që kjo e ka derën që e të largohet nga opozita. Ne këtu jemi të gjithë dhe unë besoj që janë gjithë, si mas mënyrës vetë, edhe i Alibejaj. Unë besoj që është kundër Rama, se be pash dhe sot mjes e kështë vuaj Rama ka jo tabela edhe këtë mes. Pas ka konsideruar. Pra ka konsideruar që i tratharën, mike, i keqë. Koptoti e, këshu që jemi të gjithë nga këfilimi këtu, deri këtu jemi të gjithë kjo arguma për herë të parë. Së kemi qenë asë njerë ka shu. Atje jemi të gjithë kundështar me Diran. Kjo në bashkone. Kjo është gjëja më rëndësishme në zgjedhje. Pasaj në ndajnë, Sherri Berisha, Ali Bej, në ndajnë një detë ndryshme, ku e di unë për shtetin shqiptar, unë jam kundër asaj që ka bërë Berisha me e dinë Ramën për ligjin zgjedhor, për kushtetut në Shqipëris, jam kundër Lulë Bashës që ka dalë për i parlamentit, që ka dalë, këto janë teza tjere, e në mua bete shumë më gjata se kaqë. Por jemi të gjithë bashkë kundër Partijë Socialiste, kundër edhe Ramën. Jeni gjithë bashkë, përshirë dhe zotin Alibejaj, kundër zotit Rama dhe kryeministrit aktual? Kjo është e veçanta, më në thëmë, në këtë zgjedhje, që Rama i ka përdorë gjitha mekanizmat, temi të qartë. Nuk ka një kryeministë në 30 vite që i ka përdorë mekanizmat e mazhorancës, ligjore, ekstra ligjore, të gjitha llojet e tendencave për ta përqarë opozitën, për ta marrë pengë opozitën, madje është në hetim nga Shebat për një gjëtë tjilë, që ka rritë dire aty që sa të pagu një zyrtar, të korruptoj një zyrtar të lartë FBI-t për të dëmtuar opozitën, edhe kjo tash me dhjetë butërisht që fakt. Përves saj, a i bëri edhe në aspektin e ndërhyrit të drejtë për drejtë edhe në gjukatë. E kemi partinë më të madhët opozitës, njerë i ka antartë, tjetër i ka logon edhe vullën. Nuk e registroj asë njerë i në komision që nërë zgjedhjeve. Pra, asë se faltoren, asë atës i këshin vullën, nuk i rrisej për një periullë kohët, asë njërin asë jetin. Pra, edhe kjo ishte një
një diskriminim, një ndërhyrje brutale. Po nuk i regjistron Edi Rama, regjistron ligji dyja partitë. Po pikërisht pra, ligji që i bën Edi Rama këtë ligje, si i bën sipas dëshirës tij, që edhe gjykata do të marrte një vendim tjetër, po ishte interferimin në hyrje drejt për drejtë e kryeministit. Mandje edhe faktorin në kombëtar, që do të marrë në një kryeministi që ta ketë vulën Alibeja dhe jo Berisha. Duke parë në këtë kontekst, pra, me gjithë këto pengesa që ky nxori përpara, vjen një moment që këtë cikël mbyllet. Se këto i ka bërë gjithmonë këtë me forma nga më të ndryshme. Pse i bën tash e ka kaluar masën? Sa është në panik? Sa është hera parë që ballafaqohet me një opozitë të madhe? I ka edhe sondazhet, janë ndjen, ta janë ndjen prapanisa humin, pra ne përdridhet kjo në përsheshe me tallavan e ti. Pra, këto janë elemente që i japin e përsi. Pse, se ne kemi qëtë... Për këshillat bashkiak, po thoni se... Për këshillat, pra se gjithmonë gjenë hapsira, që ky vendos, që ky eliminej me ligjë koalicionit të sike. Pa. E shtërnë me drejtë pytin se pëse simi bashkë. Na pengën ligjë, pra, ky ka bërë ligjën që ne mësimi bashkë. Por ne kemi qëtë hapsira, prap ka mundësi që sot partijit politike do tjetë shamotër votash. Pra edhe ajo që thatë ju, Alibejaj, do tjetë kontributorën në proporcional, për opozitën, edhe votet e ti edhe pësdeshtja edhe, më qësë është më ramen, por në mënyrë arithmetike më lidhen për opozitën nesër. Po më këtë dhe partijit tjera që më tjenë në ramen. Pra rezultatin e fitorës do të shpallin Berisha, të kësajt, të komplet të kësaj e opozitë. Dhe që ka asemër në fletë votimë. Po pra, aja është lideri opozitë, se ka është partija ma ma dhe tjere, është një realitet tjilë, se do të kishëm dëshirë të shmallim edhe ne. Pra, edhe votat e partive tjera, që ndosha s'kan lidhe sot me partijin demokratike farë, janë edhe kundër saj, për në aspektin e një majin, në aspektin e një fushate që janë opozitare, janë përballë qeverisë, do të numëronë nesër në këshillët bashkiakë si një mazhorancë absolute e këtyre bashkive. Pra, kjo në jep ne e përsi në raport me Edi Ramën. Edi Rama nuk i shikon gjitha këtu gjëra, që edhe nuk është asnjë hollë se këtu, to a i merët me përshësite... Ju e njëni mirë se dhe keni bashkëpunu me Ramën. Po, pikish pra, duke e njëfto, këto elementa nuk i duken, ati i duken që të kapin bashkin. Pra, këte ka e, a i do të... Pa, Këshilli është parlamenti, për që nësin që është parlamenti lokal. Jo vetëm që është parlamenti, pa, është shumisa, është vota, kjo është mazhoranca, që a i nuk e kupton që i ka rëshit kontrolej, se nuk ka asë një parti e lade. Pra edhe njësë që e ka, ka frikë me takua, takua në natën. Nuk besë që e nuk kupton nga politika, se bëndaj është prej tre mandatë. Edi Rama është i vetëmuar. Përvesë që e ka gjysin në kabinetit në Burgë, grupit kriminali i kanë këthy kratë, se e kuptojnë që është në falim ndimë si, për është nërë një të lirë, më se thashtë, sa dhe to e ndjenë partë. Janë si mitë të anija që dalin, ato ikon, edhe kanë fillu, e kuptojnë praktisin. Pra ne është i shqetësuar, është në panikë, që roditon, e ka frikën normale, që edhe gjumin e ka me pikatore, kur e ka paniku i frikës, edhe këto e kanë bërë atë që dalin nga orbita, nga realiteti, pasaj nuk ka asë një lëjë sensit. Si shko një njëri që vendos një posë të diskriminos për opozitën, për kundërshtarin politikë. Si është tira ti dhe... Zëtë Ndoka, përvërë që jeni shqetsuar më shumë për një posër, sëse për gjithë ato... Pa diskutim që këte më pasqërimi. Korupcione, gjithë shka që ka ndodhur nga... Për gjitha më e në qësumë, nëse këtë do të nëshkojnë me vëtë qytetarë, nëshkojnë pjesën që përsëpohet të njëzit. O strategi, fushate. Të i dinej, pra, kynër të në që i ka qartë ato, se ku është, se qëfarë prajtë dhe përpishit që ti rekuperojnë, qële është rekuperimit, duke denigru kënështarin. E kopton të se fëtyra e dinamë si e nëzirë sot, është fëtyra e më urrimë, sot këmë menon që ato servile si ka afer, i thonë që fëtyra jo të do të na nëzirën salameta dhe kësa e rale. Se kjo është tip Erdoganit, tip voqishit, se kjo këto ka modele. Erdoganin që do nënë opozitin atje, a i fotë dhe më burgë, i kalon një hapë për te i këti, edhe vëqisi si e manë me grupe kriminale. Pra, kjo është treshe, kjo i kupion gjithmonë të modelit. Edhe në këtë sens, edhe fushatën e tje, kështë shumë mirë. Pse do të gjerën, se vetë, a e është ndodhe ambjendit të fyratimo.